Hej, përshëndetje, si jeni me këto flokët e mia që si kap asnjëherë kështu. Unë jam Albana dhe mirë se erdhët në kanalin tim dhe jemi pozicionuar tek pjesa e kuzhinës për një arsye, sepse sot kemi një clean with me, një deep clean with me, sepse e kam pas ditën e lirë dhe thash të opcionis të bëj punët me themel. Dhe gjëja e parë që do bëj është larja e enëve, sepse si fillim gjithmonë kur bëj punët, pastroj kuzhinën një herë, tavolinën e ngrënies, vendin ku rrim, tani ju e keni parë humbturën, kështu që e dini, thjesht po e shpjegoj për njerëzit që nuk kanë parë dhe për ata që s'e kanë parë, duhet të bëjnë subscribe dhe të kontrollojnë dhe videot aty sepse nuk ka shumë që ka kaluar dhe humbturin. Do të dëgjoni një zhurmë tani, aty është lavatriçja sepse kam futur të laj rrobat e punës që duhet të thahen për pas nesër. E kështu thash, jam që jam, po e bëj që po e bëj, pse mos i marr me vete dhe vendosa të marr. Dhe ja kështu tash. Kur lajenat heq gjithmonë unazën sepse më patiron guri një herë dhe kam frikë se mos më ikën prapë dhe nuk do që të ikën. Akoma nuk kam bler një që më mbaj këtë, por do ta marr, patjetër do ta marr. Se është sa të kishim gjatë. Duhet, ja u tregoj pa tjetër, do me thënë dhe ja u super, super sugjeroj, më fani, ja u super, super sugjeroj këtë peshirin e enëve. Për t'i fshirë e në tani direkt sa t'i lajmë, nuk kam gjithur akoma një peshirë të mamë dhe se kuptoj se pse nuk ka, më thënë nuk ka, duhet ketë, po ose nuk di unë t'a zjedhë, ose nuk e di do me thënë se qëfarë, por kjo që kullojnë e nët është super, unë e kam blerë, që kur, nuk e di që kur jo kam trekuar një nga raqet, dhe më të njëra që kam blerë për shpinë, ose nuk jo kam trekuar, nuk e di, po që kur kemi ardhur këtu e kam blerë, kam gjetur tek shpari, dhe është kjo gjoja këtu. Kjo. është në na. Tani, mos kujtoni se unë barva me inët, por kam edhe shumë të tjera për të larë, kështu që po imbaroj këto dhe do të shihemi për një sekondë bashkë. Dhe me dashi pa dashi pjesën e kuzhinës e mbarova, me të gjitha enët, me të gjitha gjërat, dhe thash t'ju tregoj një dy budalliqe që kam blerë, që i bleva sot tek Jumbo, të Jumbo, po i marrë dhe po vim.
që e kisha harruar fare, po fare, që unë në fakt kam bler atë. Nisa. Ka marrë kështu që janë 2 për barlatë që nisa. Yes. Po thoja që është letër me dyll e gatshme për t'u depiluar sepse sister po ngrohet pakës koha dhe së mundemi ta ngrenë këtë kështu. Këtë e mora 3000 lekë. Në fakt ka 20 fije, në fakt vdoja që të merja një makineri dyllet dhe dyllin, por atë dyllet dhe gjambë ishte 2000 lek ose 3000 lek, nuk e mbaj më të mirë, nërko që dyllin mund të marrësh tek 1.000 euro, që ishte 1400, apo në shumë dhe të tjera, sepse është për njëjti thjesht atë e nësë qëmën si duan ata. Dhe mora këtë. Tjetër, mora këto që seriozisht kam kaq shumë kohë që i kërkoj. I kam pas parë para shumë kohësh tek 1.1 euro, po thoja gjithmonë që kur të shkoj te shtëpia e re, do t'i marr, se kisha hallse mos më thyeshin. Dhe tek 1.1 euro nuk po gjeja në as edhe një 1.1 euro. Nuk e di më sa 1.1 euro mund të kem hyrë, po në asnjë vend nuk gjeja si këto. Dhe gjithë tek Jumbo, 1500 lek, 100 lek më shumë, nuk është ka shumë rëndësi kjo. Dhe nuk mora vetëm një pako, po mora dy. Mora dy dhe jam shumë rëndë për këtë, sepse me zi kam pritur kur vinë njësit shumë me këtë pipën. Nga shumë bukur. Do thoni ju, u këputën duke ardhë njësit për hajtë në barja. Qa mora tjetër, mora dhe këtë që është cleansing puff. Këtu thoshet për fytyrën, por kjo është shumë fort, duke di nëse zbutet kur laget në ujë, por unë e mora më shumë për të pastruar furçat, si s'po e gjeja, për të pastruar furçat. Shpresoj shumë që mos të zbutet, me gjithë se kam përshtymi që mund të zbutet. Dhe të e unë pak më parë që nuk kam blerë një kështu, dhe ja e kam blerë këtë Jumbo. Okej, ishte një budalik, kjo blerje. Ishte 3000 lek, vetëm kjo. Vetëm e vetëm që të ngjaj bukur feri këtu brënda, imaginoni. Inshallah, më rri mirë. Ua, fikse i kalë. Doja të rëgoj pas taj se të dalaj një herë, pas taj do të ta përdor. Por që e mora dhe këtë, do me thënë që kisha mangët. Tani lëm që të ikë motorin dhe do të pastrojmë dhëmën e ndjenjes. Sa entuziaste! Ja. Si përfundim rrë duke larë brashet, duke edhe në pak larës make-upi dhe fillojmë. Ja dhe zemrushit u lan. Muzika.
Po, si është duhet të rëgoj njërëzit që pastroha shpinë, shikoni me njërës atë pastër e kam, shikoni, se mu lodhën të duar. Clean with me video, pra, tani po dalim. Okej, okay, nuk është vetëm clean with me, po, ha. Këm që duhet të Ah, se se që po thoje. Ta shi dhe ikim të D'Angelo. Dhe në qërës është ti? E më rëse zërshë atër që po thosha. Po? Hello, njërës. Ok, shpake pak këtë shumë se së bë natë, po ishëm të gjyshe ime, se ka qënë pak pa qef këto kohë. Dhe tani po shkojmë te D'Angelo. Dhe na ndodhi një ndodhi në autobus që jemi mek. Por që mbase do ta tregosh ti Denis. Pse s'ishte ndonjë për treguar, thjesht Denis ishte te dera dhe unë isha pak më andej dhe një çum po ngasmë edhe kështu si me stil gjasme. Edhe un po e vjerë, po s'po e vjerë që Denis po e vinë të re. Edhe kaloi disa stacione kështu ai vazhdonte akoma i kështu. Dhe këthi kohën nga Denisi, unë shof që Denisi ishte staku duke patë të qune. Edhe vjen aty dhe ai qune po shifte kështu. Po këtë qune pëse për jori kësa e gosës ka gjavër. I që mëndja që Denisi mund t'ishte i fejuar im. Një po, ma biti që solit, në kasile, edhe, po, mbante atë rolin gjatë gjithë kohës. Do ditë të kesh mos të mbante më që frisë gjatë gjithë kohës. Erdëm. Lartë janë, besoj. Po, ja ku jam atje. Erdhëm të D'Angelo neve, edhe do thoni ju kush është. As kush dit. Mirë, se mos është vetëm kjo, po është dhe kjo tjetra. Të shqipo ikim. Vim në shpine. Nuk është ngopur mbreti. Do që t'haj mbreti. Që kam haru? Kripën. I kam her. Hershe? Yes. Kjerë pakpe. Varja, po ha. Se zbë mirë për vesh, ka të kripa e te i për të. E di, e di. Nuk të bën mirë apo jo njërës. Po, njëherë i hedhë shumë, njëherë i hedhë pak e të mërë i vesh. Nëjse, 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 po e mbyllim këtu këtë video, i kemi shumë gjanë, faleminderit që në patë të durimin të në shikonit, dhe pse nuk është se kemi për në gjë shumë të madhe. Shihemi në video të tjera, natën, ose mirë pafshim!